Mbështetje të palëkundur për autoritetet e Kosovës në adresimin e sfidave me të cilat po përballen si në kuadër të negociatave me Serbinë, ashtu edhe të procesit të njohjes dhe antarësimit në organizata rajonale dhe ndërkombëtare, ka shprehur presidenti I Shqipërisë Bajram Begaj gjatë takimit që zhvilloi këtë të njëjtë me homologin e Kosovës Vjosa Osmani. Askush nuk do të mund ta pengojë Kosovën të ndërtojë lirë dhe e pavarur të ardhmen e saj, dhe askush nuk mund të kërcënojë sovranitetin e saj territorial. Shqipëria do të jetë gjithmonë në krah të Kosovës, theksoi Begaj. Por presidentin Begaj, Kosova rrezaton jo vetëm vlerat më të larta perëndimore dhe demokratike në mbrojtje të pakicave etnike dhe të drejtave të njeriut, por ajo po tregon humanizëm dhe solidaritet të plot për Ukrainën dhe popullin e atij vendi, që po përballet me agresionin rus. Duke u ndalur tek rrugëtimi euroatlantik I Kosovës, Begaj shprehu mbështetje të plotë si dhe besimin se qytetarët e Kosovës së shpejti do të mund të udhtojnë pa viza në hapësirën e BE-s. E ardhmja jonë e përbashkët është në Bashkimin Evropian dhe Aleancën e Atlantikut të Veriut, theksoi presidenti I Shqipërisë. Begaj ka filluar një vizitë zyrtare në Kosovë që do të kulmojë me pjesëmarrjen në aktivitetet që do të mbahen të premten për 15 vjetorin e shpallës së pavarësisë. Për këtë përvjetor ai uroi homologën Osmani, duke theksuar se në këto 15 vite pavarësi, Kosova ka demonstruar vlerat më të mira dhe shumë shekullore të popullit shqiptar.